Në përvjetorin e demonstratave të 4 qershurit në sheshin Tiananmen më 1989, shtetë bashkuara bën thirrje për lirimin e të gjithë individve që mbahen ende në burg për pjesëmarrje në ato demonstrata. Gjatë një vizite në Vietnam, sekretari amerikan I mbrojtjes Leon Panetta u njoftua se qeveria vietnameze do të hapë 3 pika të tjera për nxjerrjen e ishtrave të trupave të rënë gjatë luftës para disa dekadash. George Zimmerman I akuzuar për vrasjen e adoleshentit në Florida, Trayvon Martin, u kthye në burg pasi gjykatësi shfuqizoi vendimin për lirimin e tij me kusht. Avokati I Zimmermanit thotë se do të kërkojë një lirim tjetër me kusht të klientit. Tregjet botërore të aksioneve pësuan rënje të ndjeshme pas raportit të së premtes në Shtetet e Bashkuara lidhur me numrin e vendeve të punës të krijuara në muajin maj.